Por dy fjalë i kam dhe për krye hajdutin që është te bashkia e Tiranës. Gjakun e Ardit Gjoklajt, kemi 6 vite, 5 vite i gjysëm që temi që nuk do t'a falim. Afera i inceneratorve dhe mbi gjitha ajo inceneratorit Tiranës e ka gjenezën të kumbja jetës Ardit Gjoklajt. Unë dua të falenderoj për zemërsisht ata 10 e qindra të rinjë të forumit rinor, që në do 5 vite kam protestuar regullisht për një bashkë moshatar tyre, Ardit Gjoklajt. Dhe si që kam dhëmë fjalë në nderit familjes ti, ne nuk do të arrojmë kur këtë kauzë dhe Arditin nuk do të shkoj i harruar. Ju kemi dhëmë fjalën dhe ne fjalën do të mbajmë.